për shpi, se na, na i ke bo lam qëto zemrat. S'po dina mo ça jena zemra, kokra. Me zemra, mamit. O kokra e mamit. Me kokël. Hmm. Na ke, na ke tërbu dynjanë mor burrë. Ha, mor burrë, si jam muhabeti parë zotë. Prit mor burrë, se për të mallin zot, më tërbove. Ti njeri si s'beson kollaj. Unë nuk besoj kur i kollaj. Ha, bro. Po ti di shumë mirë, që unë i sis gjanat shumë, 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 shumë para. Hmm. Se me bashkon aku më kishte marrë lumi. Dëgjo, hmm. të lutem. Po, vetëm, vetëm mos u tall. Hmm, fol he burrë në shkrepe, din tim. po, më, më lër të flas. Çfarë je duke bërë? Po ça jam tu bo mor unë e shkreti asnjë gja s'jam tu bo veç tu nejt në shpi me ju tu jetu tu bashkëjetu me ju. Po, po bashkëjeton me ne, po ça po bën me Olën? Pse e mërzit Lorin? Pse e mërzit? Po ça po bëj mor zemër? A të kam thënë mami që mos bësh gabim po si gjo mor shpirt po edhe para që as më tha mor S'ka mor zemra asnjë gjo, ajo ka lojën e vet, unë lojën time. Ajo ka lojën e vet, ka lojën e vet, ajo ka lojën e vet, ti ke lojën tënde, po pse i shkon aq afër asaj? Kujt? Ti e di shumë mirë që Ola bën për lojë. Po le ta bëjë më për lojën e ça po bëj mor. Mos me ushqy ndjenjën vajzës botës. Po s'jam tu bo gjo mor jo, zemra, ama tash mos bo kot. Edhe te klipi dole the. Vonë mos e më zhgënje pasht mo. Jo, edhe te klipi dole the. Po, mund të kemi diçka, mund të më pëlqejë një vajzë e guximshme. Po mund, normal që mund të më pëlqejë. Mund, po e them mund, se ti s'e ke thënë mund. Mund, kam thënë. Nuk e di e ke thënë mund apo jo. Jo, e kam thënë. O Jozi, të lutem. Unë nuk mund të ndërhyj në ndjenjat e tua dhe në gjërat e tua se si, se si i ndjen dhe se si i bën. Po unë i shikoj nga jashtë, edhe nuk të, dhe më duket Shumë e shëmtuar ajo gjëja që... Po, Lori është këtu. Ajo mban akoma unazën tënde. Ajo, ajo, ajo të ndjen, ajo të don.